Mirëmëngjesi, super mirëmëngjesi. Atëherë po ta shikoni, unë sot kam shkruar një temë ose një diskutim apo një shprehje të Jim Rohnit, që unë kam shumë gjatë, i cili thot në punë nuk është e rëndësishme se çfarë merr ose sa merr, por çfarë bëhesh ose kush bëhesh. Dhe unë mendoj që ky është një nga ngërçet e rinisë sonë, që kudo kur shkon nëpër punëra, gjë e parë që bën dhe pyetesh, sa e kam rrogën, sa do paguem, dhe harrojnë të pyesin, ore, çfarë do bëj? Me kë do punoj? Si do punoj? Çfarë do mësoj? Si do rritem? Çfarë mënyra, pra çfarë keni ju për të edukuar brezin e ri? Çfarë unë do mësoj për të bërë më e mirë? Çfarë do mësoj për të bërë profesioniste? Nuk i pyesin asnjëherë këto gjëra, i marrin si të mirëqëna. Ndërkohë që unë mendoj dhe besoj si Jim Rohn këtu e 20-30 vjet përpara. Pra është shumë e rëndësishme se kush ti bëhesh, çfarë ti bëhesh dhe jo sa ti merr apo çfarë ti merr. Nëse ju më pyesni sot mua sa un jam duke fituar para, jo sa duhet, por un po bëhem njëri më i mirë, un po bëhem biznesmen më i mirë, un po bëhem kontribues më i mirë, un po bëhem kompani më e mirë, un po bëhem shërbyes më i mirë për komunitetin, un po bëhem influencues më i mirë për njerëzit, që ndihmoj ata që ata të bëhen më të mirë për veten e tyre. Dhe kjo është ajo që mua më bën ndje e mirë. Pra nuk më bëjnë të ndje e mirë ato parat që unë po marr aktualisht apo që fitoj. Sepse okay, ato janë shumë të rëndësishme, pa arrin një moment dhe ti e kupton që nuk janë gjë më rëndësishme. Më rëndësishme kush ti je, çfarë njerëzit, çfarë ti mendon për vete, se o bësh dhe çfarë të tjerët mendojnë për ty. Kjo është më rëndësishmja. Dhe unë këtë gjë do doja që gjithë rinia shqiptare të mendonte, pra të shkonte punonte, të bashkëpunonte me njerëz, me kompani të cilët i ndihmojnë, i rrisin, i bëjnë që të bëhen ata më të mirë. Do të thonë, nëse unë nuk do isha këtu ku jam, pra nëse nuk do isha, nuk do kisha themeluar Main dhe nuk do kisha atë akses që kam aktualisht apo do marrëdhënie që kam me Agna Group dhe me trajnimet e Agna Group, unë do kisha bërë maksimumin që të isha pjesë e Agna Group, që të punoja kë Agna Group. Sepse ata kanë ata akademin fantastike që çdo ditë, po thuaj se çdo ditë aty nga i trajnim, për grupe të ndryshme personash, për rangje të ndryshme sipas pozicionit që ata kanë në shoqëri, po ka gjithmonë trajnime. Pra unë këtë do kisha bërë, sepse dija që aty do bëhesha person më i mirë. Po unë kam këtë mundësi tashmë dhe unë shkoj vetë në për trajnime që ata organizojnë. Dhe mundohem vetë sa po gjej një mundësi që ka një trajnim të ri, një trajnim ndryshe, një trajnim nga personat të tjerë të cilët mund të marrë diçka prej tyre, unë shkoj. Këtë fundjavë do shkojmë për shembull në Prishtinë, është një vend, një trajnim i organizuar nga një zotri Denis që unë nuk e njoh, më ka bërë dje friend request Facebook dhe jemi bërë miq në Facebook. Por më duket interesant, pra tematika dhe grupi personave që do jenë pjesë e trajnerëve është shumë interesante. Dhe pse jo? Shko atje. Mëso disa gjëra të reja, shkruaj, shkëputu nga mindseti nga puna e përditshme e tjerë dhe kontakto njerëz të tjerë, njerëz të cilët mendojnë si ti, njerëz të cilët mendojnë për të rritur, për të zhvilluar mendërisht, profesionalisht, psikologjikisht, financiarisht, edhe shumë ishta nga mbrapa. Për nëse ti rri me këta njerëz, nëse bësh me këta njerëz, nëse komunikon, ndërvepron me këta njerëz, ti bësh njëri më i mirë. Si thoshte Jim Rohn, meqense e filluam me Jim Rohnin. Ti je mesatarja e 5 njerëzve me të cilët rri më shumë. Pra, mesatarja financiare, mesatarja mendore, mesatarja logjike, mesatarja psikologjike, mesatarja zhvillimore, mesatarja progresit e tjerë. Ti je ai personi pra mesatarja këtyre 5 njerëzve me të cilët rri më shumë, me të cilët rri ti më shumë. Dhe neve duam po s'duam shumicën e kohës tonë e kalojmë në punë. Pra unë nga ora, më tani jam duke shkuar në punë, për 5 minuta jam ke puna. Dhe nga ora 8:30 po them 9 deri në orën 8 apo 9 të darkës apo 10 të darkës me raste, 7 ndonjëherë, unë jam në punë, jam marrëdhënie me njerëz me të cilët rri. Pra unë jam mesatarja e këtyre 5 zëve të cilët bashkëpunojnë më shumë, dhe ata janë mesatarja jon. Prandaj mundohuni
gjeni me kë rini më shumë. Me kë bashkëpunoni? Çfarë bëni? Okej? Okay? Ju uroj një super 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 ditë. Ne temi kërkojmë njerëz që duan të rriten të zhvillohen. Gjithmonë, dhe të kërkojmë gjithmonë. Nëse mendoni se real estate ju pëlqen, dhe nëse mendoni se të punoni me komisione është një gjë që ju preferoni, na shkruajni edhe një herë, mbas se bashkëpunojmë. Kalofshi një super ditë përsëri dhe mos harroni. You rock! Badai rock too. Respekte.